Të folë për balotazh. Në balotazh, pavarësisht marrëveshje ose jo, votuesit në shumicën e rasteve votojnë shpesh herë sipas vullnetit dhe dëshirës së tyre. Dikund ka pas më formale, që është rasti i Kamenisës, në vende tjera ka pas më jo formale. Pra, ku do ka ndodhë kjo? Te votuesi, në kuptimin e formaliteteve të koalicioneve të nënshkruame, nuk ka pas. A u bë mirë që humbi zoti Kastrati në Kamenicë? Mendoj se po. Pse? Mendoj se po. Po e para dy arsye. E para është dashtë fitoria ti në Kamenicë është bërë rezultat i punës së lëvizjeve të ndosje. Dhe humbja ti është së pari, është edhe elementi i braktisjes së themi për qytetarin, një pjesë më që për aktivistin e lëvizjes e për të gjithë të tjerët, ka qenë mjaft irrituese fakti që deri një ditë përpara ka qenë gjithçka mirë, dhe një ditë për një herë ndron. Dhe kjo ka qenë shok. Ka qenë shok, sidomos e qëndron Kastratit, për të gjithë lëvizjeve të vendosur dhe për qytetarët. Ta zonë, një ditë për para të shijesh me Albin Kurtin në Kamenicë, gjithçka është mirë, gjithçka është në rregull, të nesërmën del edhe lajmëron. Dhe ky shok tregon te qytetarit, njëjë sikur te aktivistët, që këtu ka diçka të pasigurt brenda. E para. E dyta është ky elementi i shkollave dhe i a i prezenton para qëtë një subjekt e si dhe quët PSD, Parti Socialdemokrate. Dhe socialdemokracia e ka qendrën e majtë dhe sënën publikën, avancimin e publikës vazhdush. Dhe njëndër elementet kryesor të publikës në vend është arsimi. Arsimi dhe shëndetësia. Po vetë, në dy shtyllat kryesore të dhe në këtë pas zotit Kastrati ai ka bërë reformë që do të ngrisë cilësinë e arsimit për të mos lënë disa shkolla me fare pak nxënës me cilësi të ulët të mësimdhënësve. Jo, cilësia e mësimdhënësve duhet të rregullohet në tjetër mënyrë, po jo duke e eliminuar shkollën nga vendi, sepse është element publik. Publiki arrin te qytetari. Këtu është problemi. Kjo e sjell atë defektin në mendjen e cilit do qytetar që publikën e nënkupton dorën e shtetit, republikës në këtë rast, e cila i afrohet qytetarit kudo që është ai. Dhe ti në dështimin tënd për me ndështu shoqërinë që i afrohet qytetarit kudo, në cilin do skaj të territorit që e ke, kjo e paraqet pasigurinë e pushtetit dhe më shumë idenë e suksesit